Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radio-televizionin publik të Kosovës. Pas zhvillimeve të krijuara në komunat veriore, i dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin po zhvillon një vizitë paparalajmëruar në vendin ton. Emisari gjerman është takuar me presidentën Vjosa Osmani e kryeministrin Albin Kurti. Gjatë takimeve u diskutuar situatës së sigurisë në këto komuna. Krerët e shtetit dënuan veprimet e qytetarëve serb derisa kërkuan që të respektohen rezultatet e zgjedhjeve. Sarrazin është takuar edhe me komandantin e KFOR-it Angelo Michele Ristuccia. Dhe ne shikojmë këtë historie do ta ndjekim për pak minuta derisa të përgatitet. Vazhdojmë mbesim tek emisari gjermani, i cili ka zhvilluar dhe një vizit në veri të vendit, prej nga deklaroi se nuk do të lejojnë që marrëveshjet e arritura të hidhen poshtë, si që është shprehur për ndonjë budallavëk. So, hello, good day. Përshëndetje gjithëve, ju uroj një ditë të mbarë dhe dje pas dite kam vendosur në mënyrë spontane të vi për vizit në Kosovë pas zhvillimeve të djeshme për cilat kemi qenë shumë të shqetësuar dhe dua të them se dita e djeshme ka qenë një ditë mjaft e rëndë, mjaft e keqe për Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor. Pra porosia ime sot është se ne nuk do të lejojmë që këto mundësi, këto shanse që i ofron marrëveshja e Ohrit të hidhen poshtë për shkak të ndonjë budallalojku. I understand. Unë e kuptoj që për disa njerëz në Republikën e Kosovës, deklaratat të cilat vinë ose kanë ardhur javë të kaluara nga Beogradi për sa i përket marrëveshjes së Ohrit, nuk kanë qenë lehtë të kuptueshme dhe kanë qenë edhe të papranueshme. But every politician in this country, pra secili politikan ka përgjegjësinë për veprimet e veta në rajon. Dhe natyrisht, nëse ndjenja e ndonjërit është të gjërat nuk janë duke shkuar si duhet, atëherë ato nuk do duhet të përketsohen me veprime të pamatura. Për më shumë informacione rreth vizitës e emisarit gjerman Manuel Sarrazin dhe situatës aktuale në veri të vendit, na sjell në një lidhje të drejtë për drejtë gazetarja Edona Podvorica. Edona, linja për ty. Po, ashtu si që e theksuat edhe ju, emisari special i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, ka qëndruar sot në Mitrovicën Jugore dhe në atë veriore. Në fillim ai ka vizituar Mitrovicën Jugore, ku ka qenë në qendrën e Uleksit, nga ku dhe ka dhënë deklarata mbi qëndrimin gjerman sa i përket gjithë situatës së zhvilluar dje në komunat veriore të Kosovës, ku situata u përshkallëzua për shkak të vendimit të kryetarëve të sapo betuar në Leposavić Zubin Potok dhe në Mitrovicë të Veriut, si dhe në Zveçan, për të futur në objektet komunale. Sarrazin ka thënë se Gjermania pret që Kosova të përmbahet nga veprimet të tila, gjitha ato që ka ndodhur dje në Kosovë i ka quajtur në një budallalëk të madh, marë parasysh arritjet që a i vlerësoj të mdha në ohër së fundmi ndërmjet bisedimeve dhe marveshjes që është arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbis. Në anën tjetër, po ashtu tha se deklaratat e fundit që kanë ardhur nga Beogradi zyrtar, sikur janë keq kuptuar dhe në një formë kanë nxitur reagimet të tila, e që për të gjitha këto veprime, si pas Sarrazin, përgjegjësi mbajnë politikanët, duke e cilësuar një vendim të jetë të ngutshëm atë çfarë dje ka bërë shteti i Kosovës në komunat veriore. Pasi i ka dhënë këto deklarata në qendrën e Uleksit në Mitrovicën Jugore, Manuel Sarrazin e ka vazhduar rrugën e tij për në Mitrovicën Veriore, ku është ndalur në qendrën mediale për të bashkëbiseduar me qytetarë serb, përfaqësues të komunitetit serb, si dhe me gazetarë. Mediat nuk janë lejuar që të futen brenda për të parë se çfarë do të diskutohet, megjithëse natyrshëm bëhet është e kuptueshme që temë diskutimi ka qenë gjendja që ka mbretëruar dje në Kosovë, një gjendje jashtëzakonshme kur pati tensione të mëdha në këto tri komuna që përmendëm më parë, në të cilat kryetarët kanë marrë vendim që të futen në objektet e komunës për të kryer një ditë të zakonshme pune, ashtu siç ka thënë edhe sot kryeministri i vendit që kjo
duket se jetë gjë e zakonshme, sepse kryetarët do të kryejnë punët e tyre në objektet komunale. Në anën tjetër, nëse flasim për situatën e sotme në Mitrovicën e Veriut, mund të themi që këtu është një situatë qetë, gjatë gjithë ditës mund të themi që ka pasur mjaftueshëm qytetarë që kanë kalu një ditë zakonshme, kanë qenë duke bërë përditshmërinë e tyre pas tensioneve të djeshme. Në Mitrovicën e Veriut nuk është ndjerë sot ndonjë tension, ka pasur informacione që rreth mesditës, ndoshta rreth orës 12, është lëshuar alarmi, por që duket këtë qenë ndoshta një provë, nuk e dim këtë, por që nuk ka pasur grumbullim të qytetarëve, ndërsa tek objekti i komunës ka vetëm një patrull që siguron atë pjesë tek komuna te objekti i komunës Mitrovicës së Veriut. Në anën tjetër, në të gjitha pjesët e qytetit dhe rrugëve ka patrulla që çarkullojnë, sigurisht janë karabinierët italian që janë vendosur si gjithmonë tek ura mbi lumin Ibër, ndërsa situata është e qetë gjatë ditës së sotme, ndoshta edhe për faktin që është weekend e që mbetet të shihet se çfarë do të sjellë dita e hënë dhe nëse do të tentohet nga tre kryetarët e sapo betuar në Leposavić, Zveçan e Zubin Potokësh të futen në objektet e komunës për të kryer detyrat e tyre prej kryetari për betimin që ka bërë këtë javë. Pra shikos ndëruar nga Veriu i Mitrovicës, se patëm kolegën e Dona Podvorica, e ne i kthehemi historjes që paralajmruam në fillim të këti edicioni, pra të takimit e emisarit Gjerman me krerët e shtetit. Një dit pas tensioneve të krijuara në veri të vendit nga grupet të serbeve të cilët kundërshtonin hyrjen e kryetarëve të zgjedhur të tre komunave në objektet komunale në veri, në Kosovë ka ardhur emisari gjerman Manuel Sarrazin. Ai është takuar me krerët e vendit, presidentën Vjosa Osmani e kryeministrin Albin Kurti. Gjatë takimeve është diskutuar rreth situatës së sigurisë, derisa Sarrazin ka dënuar vendimin që kryetarët e rinj të komunave veriore të hyjnë në objektet komunale. Mirë po krerët e shtetit kanë kërkuar respektim të rezultateve të zgjedhjeve në këto komuna. Presidentja Vjosa Osmani, derisa ka theksuar rëndësinë mbështetjes së alatëve ndërkombëtar për siguri, ka thënë se veprimet kriminale në veri të orkestruara nga strukturat ilegale të mbështetura nga Beogradi kanë për qëllim mos lejimin e kryetarëve të rinj të komunave në veri të vendit të ushtrojnë detyrat sipas ligjit dhe kushtetutës dhe instrumentalizmin e popullatës lokale serbe për të krijuar vakum institucional, klim të përgjithshme frike dhe pasigurie. Osmani ka përsëritur se veprimet e policisë së Kosovës ndaj strukturave ilegale e grupeve kriminale të Vučićit janë legjitime në realizim të detyrave të tyre kushtetuese dhe në mbrojtje të gjithë qytetarëve pa dallim. Ndërsa në takim me kryeministrin Albin Kurti, ky i fundit theksoi rëndësinë e respektimit të rezultateve të zgjedhjeve demokratike, duke shtuar se shkuarja e kryetarëve të komunës në zyret e tyre të punës dhe ofrimi i shërbimeve bazike për qytetarët duhet të trajtohen si gjë normale. Para takimit me krerët e shtetit, emisari Sarrazin është takuar me komandantin e KFOR-it Angelo Michele Ristusia. E në komunën e Leposavićit, sot kanë qëndruar ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla dhe kryetari Lulzim Hetemi. Sveçla ka thënë se i ka ofruar gjithë mbështetjen kryetarit të ri për punën në të mirë të gjithë qytetarve. Dërka që ekipi i RTK-s i cili gjendet në atë pjesë ka raportuar se në Mitrovicën e Veriut sërish gjatë ditës janë lëshuar alarmet. Tensionet në këtë pjesë të vendit kanë ardhur për shkak të sulmeve të strukturave paralele pas daljes në punë të kryetarëve të rinj. Megjithatë, pas një dite të gjatë dje në atë pjesë, policia e Kosovës ka njoftuar se situata është qetësuar, ndërkësh do të vazhdojnë angazhimin dhe përkushtimin në ofrimin e sigurisë për të gjithë qytetarët pa dallim. Gjatë ditës, kryeministri Albin Kurti tha se i kuptojnë shqetësimet e ngritura nga partnerët ndërkombëtar, por çdo opcion tjetër do të ishte mos përmbushje obligimeve kushtetuese të qeverisë ndaj kryetarëve të rinj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një postim në Facebook ka thënë se i kupton shqetësimet e ndërkombëtarëve, por se çdo opcion tjetër do të ishte mosprëmbushje e obligimeve kushtetuese të qeverisë ndaj kryetarëve të rinj të komunave veriore. Pas betimit e enten, jetë tre kryetarët e zgjedhur në zgjedhjet e 23 prillit në katër komunat në veri të Kosovës e kanë pasur ditën e parë të punës.
shkuarja e kryetarit të komunës në vendin e tij të punës do duhej të ishte gjëja më normale e mundshme. Objekti i ndërtesës së komunës është vendi ku u shërbehet qytetarëve mbi bazën e ligjit e kushtetutës. Ai i takon Republikës, prandaj edhe nuk është marrë dje e nuk do të merret asnjë ditë tjetër. Kurti ka thënë se janë të vedishëm dhe i kuptojnë shqetësimet e ngritura nga partnerët ndërkombëtar, por çdo opsion tjetër do të ishte mospërmbushje e obligimeve kushtetuese të qeverisë ndaj kryetarëve të rinj. Si kryeministër i të gjithë qytetarëve, ftoi të gjithë veçanarisht qytetarët serb të Kosovës që të bashkëpunojnë me kryetarët e rinj dhe kabinetet e tyre, të cilat do të jenë multietnike, multikulturore, multigjuhësore dhe multipartijake. Ata janë të zgjedhur dhe nuk janë kundër askujt, por në shërbim të të gjithëve. Kurti ka falendëruar pjesëtarët e policisë së Kosovës për qëndrimin e tyre profesional, shtetëror dhe në mbrojtje të sundimit të ligjit. Ai ka shkruar se rrugët në veri janë që të gjitha të hapura e të çarkullueshme për qytetarët dhe se komunat dhe kryetarët duhet të punojnë shumë sepse ka shumë punë për të bërë për qytetarët. Alianca ushtarake e NATO-s u bëri thirrje institucioneve të Kosovës që të shtensionojnë më njëherë situatën në veri të shtetit, një ditë pas përplasjeve mes policisë së Kosovës dhe grupeve lokale të serbeve. Oana Lonçescu, zëdhënëse se NATO-s, në një postim në Twitter ka shkruar se misioni NATO-s dhe KFOR-it vazhdon të jetë vigjilent dhe të ofrojë mjedis të sigurt. Lidhur me tensionet në veri, një reagim vjen edhe nga ambasada e Francës në Kosovë. Në anë të një komunikate për medje, u bëhet thirrje shtetasve të saj të shmangin udhëtimet në katër komunat të banuara me shumicë serbe dhe hyrjen nga pikat kufitare në Jarinj dhe Brnjak, ndërka që u preferon të përdorin hyrjen në Kosovë nga pika kufitare e Merdarit. Në njoftim, po ashtu bëhet thirrje që udhëtarët të qëndrojnë larg çdo tubimi, për kohë që sa tensionet janë duke vazhduar. Në Beograd është mbajtur mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku është vendosur që gatishmëria e ushtrisë serbe të vazhdojë të mbetet në nivelin më të lartë për shkak të tensioneve në veri të Kosovës. Në Beograd është mbajtur mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku është vendosur që gatishmëria e ushtrisë serbe do të vazhdojë të mbetet në nivelin më të lartë për shkak të tensioneve në veri të Kosovës. Ushtria serbe mbetet në nivelin më të lartë të gatishmërisë luftarake për momentin për shkak të përdorimit brutal të forcës nga Albin Kurti dhe forcat e tij kundër popullit serb në Kosovë. U vendos në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku morën pjesë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe krerët e institucioneve. Si pas njoftimit nga prezidenca, në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare u vendos për të gjitha aktivitetet e nevojshme të sigurisë me qëllim të forcimit të kapaciteteve mbrojtëse të Republikës së Serbisë. Këshilli vlerësoi se KFOR-i nuk e ka kryer punën e tij në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombëve të Bashkuara dhe marrëveshjen ushtarako-teknike e Kumanovës. Shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Serbisë, generali Milan Mojsilović, është i autorizuar të mbajë kontakte të drejtë për drejta me komandantin e KFOR-it, në përpjekje për të siguruar që KFOR-i përmbush funksionin dhe mandatin e tij në përputhje me aktet përkatëse të OKB-s dhe të mbron serbet në Kosovë, njofton prezidenca. Republika e Serbisë do të jetë vendosur dhe palëkundër në mbrojtjen e popullit të saj, thuhet në njoftim. Orët e fundit para garës së balotazhit për zgjedhjet prezidenciale të Turqisë janë bërë gjithnjë e më të tensionuara, pasi presidenti Recep Tayyip Erdogan kërkon të zgjas 20 vitet e tij në pushtet edhe me 5 vite të tjera. Për para votimit të balotazhit të së dielës, rivali opozitari Erdogan Kemal Kılıçdaroğlu ka tërhequr votat nacionaliste, duke u zotuar se do të dëboj miliona refugjat sirian. Presidenti akuzoi atë për gjuto urrejtjes dhe tha se një fitore Kılıçdaroğlu do të ishte një fitore për terroristët.
Presidenti Erdogan është i preferuari, por rivali i tij beson se diferenca ende mund të kapërcehet ose nga 2.8 milion mbështetës të një kandidati ultranacionalist që doli i treti, ose nga 8 milion votues që nuk dolën në raundin e parë. Monitoruesit ndërkombëtar thonë se votuesit mund të kenë pasur zgjedhje të vërteta, por se Turqia nuk e përmbushi parimet bazë për mbajtjen e zgjedhjeve demokratike. Presidenti Erdogan jo vetëm që ka grumbulluar pushtetet gjithëpërfshirëse në 6 vitet e fundit, por ai ka goditur disidencën dhe kundërshtarët politik janë hedhur në burg. Për muaj të tërë, ekonomia në vështërsi e Turqisë ishte çështja numër 1, por ndërsa balotazhi i së dielës po mbyllet, retorika është intensifikuar dhe refugjatët janë në qendër të saj. Retorika është e pakëndshme, por mund të bëjë një ndryshim. Rreth 85% e turqëve duan që refugjatët nga lufta civile në Siri të kthehen në shtëpi, sugjerojnë sondazhet. Presidenti Erdogan thot se ai tashmë po i kthen refugjatët sirian dhe planifikon të dërgojë më shumë. Fillimisht u mendua se presidenti Erdogan mund të poshtej për shkak të trajtimit të tij katastrofik të ekonomisë së Turqisë dhe reagimit të tij të dobët ndaj tërmeteve të shkurtit, e megjithatë pothuajse gjysma e votuesve e mbështetën atë në zgjedhjet e 14 majit. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.